Presim tani për zhvillimet politike, por kryesisht në kryeqytet. Çfarë ndodh me lejet e ndërtimit? Jam në studio me zëdhënësen e demokratëve, Ina Zhupa. Mirëserdet. Mirëserdet Gjeta, faleminderit për ftesë. Është raportuar nga mediat se janë 390 leje ndërtimi vetëm për 2019 në kryeqytet. Ku po shkojnë paratë nga taksat e ndërtimit dhe çfarë po ndodh sot me këto leje ndërtimi? Kemi të bëjmë fillimisht me një premtim elektoral të pambajtur të kryetarit të Bashkisë Tiranës Erjon Velie, i cili mori mandatin duke u premtuar qytetarëve të Tiranës se do kishte zero leje ndërtimi, sidomos në zonën që ai vetë tha që është zona e mbipopulluar e qendrës dhe e zonave të komunës Parisit, pra të vijës së verë të Tiranës së dikurshme dhe duke u zgjeruar tek komunat e reja që pastaj u bashkuan Tiranës. Ndërkohë ne kemi rekord ndërtimesh në Tiranë dhe nga ana tjetër kemi një rekord kronikash në televizionet shqiptare ku Erjon Velia e mbjell pemë, ndërkohë që realiteti është mbjell kulla, nuk ka vajtur ndonjëherë të presë shiritin e nën kulle, sepse e di që nuk votohet për të betonizuar Tiranën, por ka vajtur dhe mbjell në një pemë në një vend ashtu të padukshëm dhe pastaj ne nuk ja ndjejmë asnjëherë rezultatin këtyre gjelbrimit. Sot neve kemi kullat të cilat janë duke u ndërtuar, po kemi dhe kullat të cilat janë dhënë leje ndërtimi dhe ende nuk ka filluar. Në ditët në vijim, unë po ja u them ekskluzivisht për juve, unë do të paraqes disa dokumenta që kulla e fundit në kryeqytet lidhet përsëri me trafikantin ndërkombëtar të drogës Edmond Bego. Për cilën kull bëhet fjalë ose në cilin territor të kryeqytetit do të ndërtohet? Bëhet fjalë për në qendër, po të dhënat e mëtejshme do t'ja u them më vonë bashkë me dokumentat dhe me të gjithë gamën e raportimit që meriton një denoncim i tillë. Por deri tani kemi kulla të lidhura drejt për drejt me njerëz të caktuar, me 3-4 emra të caktuar afër kryebashkiakut, të cilët me sa duket bëjnë pastrimin e parave në këto kulla. Kemi kullat e Bigjozit, siç i quaj unë, që kanë qenë të pronarit të Apeksit, i cili shiti Apeksin dhe pastaj këto para i pastron dhe i fut në lojë te kulla në Tiranë, duke marrë 3 leje ndërtimi, duke shkelur edhe ligjin për sigurinë kombëtare, ndërtimin mbrapa presidencës, besoj e keni iden se sa afër është me presidencën dhe se sa shkel çdo rregull të sigurisë kombëtare, sepse ti mjafton të tarësh në balkone dhe e brenda perimetrit të presidencës së Republikës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, përveç kullave, kullave në bllok, kullës përballë PD-s, kullat në qendër, pra kemi kulla kudo, ne kemi dhe kulla të tjera të cilat do të ndërtohen. Pra përveç këtyre lejeve që janë dhënë, 390 lejeve që pranon bashkia që janë dhënë, janë të gjitha shumë kaqe. Ne kemi në pritje, pra nëse ne votojmë, nëse qytetarët e Tiranës votojnë Erjon Velian për një mandat të dytë, duhet ta dinë shumë mirë që kanë kullat e teatrit, kanë kullat e liçenit, të cilat janë dhënë leje, pra aty ku është sot Garda e Republikës, kanë kullat e tjera nëpër Tiranë, të cilët janë në proces lejes. Edhe sot po ta keni parë situatën e tmeshme të Petronini, bëj fjalë që aty më vonë do ndërtohet, që prandaj bëj konflikti, që aty më vonë të jepë një leje ndërtimi dhe të ndërtohet një kull tjetër. Pra e gjithë situata është një situatë e pastrimit parave të pista, sepse këtu nuk kemi biznese që po lulëzojnë në Shqipëri dhe të paguajnë më shumë taksa dhe tatime dhe këtë gjithë të qojnë tek industria e ndërtimit. Kemi përkundrazi biznese që falimentojnë. Nga një gjendën këto para, këto janë parat që pastrohen nga droga dhe aktivitetet e palishme dhe Tirana është këthyre në një lavatriqe të pastrimit të parave me pekimin e Velia dhe Tramës. Qëfar, keni informacione për situatën e ditës së sot me tek Petronini? Ka ndo një denoncim që posedon Partia Demokratike ndoshta për këtë qështje? Në fakt, më shumë se sa gjendja faktike e pronës, e cila ishte shumë ndërlikuar dhe ne po merrem me të, sepse ishte një situatë ndërlikuar, më shumë tragjike ka qenë sjellja e policisë shtetit në tek Petronini sot, e cila jashtë çdo ligji, jashtë çdo konvente për drejtat e fëmijëve, për drejtat e njeriu, jashtë çdo humaniteti, arrestoi, ushtroi dhunë mbi gra shtatzana, mbi fëmijë, mbi pleq, dhe ishte gjithë komisariati numër 2 duke ushtruar dhunë dhe presion, nuk lejonin njerëzit të futeshin në shtëpitë tyre, nuk lejonin që të dilnin dhe situata ishte e pa precedent pikërisht për këtë represion që bënte policia e shtetit në emër të një privati.
Vërtet aty që konflikti duhet parë, sepse unë nuk i kam ende të gjitha dokumenta që them kjo palë ka drejtë dhe kjo palë nuk ka, por sjellja e policisë së shtetit është e jashtëzakonisht, jashtë çdo parametri ligjor apo konventave ndërkombëtare. Kemi një polici që dhunoi studentët, nuk i ndodhi asgjë, një polici që dhunon fëmijët, nuk i ndodhi asgjë, një polici hedh gaz që nuk është lëtësjetët, po që është vdekje prurë, si e thot dhe mjeku vetë dhe nuk i ndodhë asgjë, pra kemi një polici e cila i shërben pushtetit dhe interesave të caktuar të klientelistë, sërsa të mishënës të qytetarëve të vetë. Në cilësinë e zëdhënësës duhet ju pyes, pse sot nga Partia Demokratike ndryshe nga protestat e tjera, tek familja, tek Petronini nuk ishte ndonjë përfaqësues, apo nuk keni tentuar të hyni mes konfliktit për pronën? Jo, në fakt neve sot e morëm informacionin, unë për shembull personalisht kam qenë aty, kam bërë lidhje live nga Facebooku. Është e komplikuar situata për të parë, pra nuk mund të themi që kanë drejtë pronarët aktuale apo pronarët, por një gjë është e sigurt që ata që jetojnë aty kanë të drejtën të kenë një të i banese të kenë të drejtën për të jetuar dhe për mos u keq trajtuar nga shteti i tyre. Partia Demokratike po merret me çështjen, ne kanë qenë deputetët që kanë reaguar, ish deputetët tani, që kanë reaguar në rrjetet sociale dhe kanë marrë informacion, por keni parasysh që ne jemi të përhapur tani në gjithë Shqipërinë për shkak të protestës 16 marsi dhe sot për shembull lideri Basha ishte në Korçë dhe një pjesë e deputetëve ishin me të, një pjesë e po ashtu e partisë ishte aty për organizimin dhe për të parë, si më thënë, gjendjen. Çfarë pritet në datën 16 mars? Çfarë organizime ka për protestën? Përveç shturit që ju jeni në djeni, është shturi kryetarit Basha në qytetet caktuar dhe në zonat Tiranës, por edhe në qytetet të ndryshme të Shqipërisë për të takuar qytetarët, për të dëgjuar qytetarët, se në fund të ditës kjo është një proteste dhe një aksion opozitar dhe me ndjekjen e mandateve që bëhet në shërbim të demokracisë dhe në shërbim të qytetarëve, pra si më thënë, për të rikthyer pushtetin e popullit në vend dhe për të rikthyer atyre disa drejta të munguara. Kjo që është normale që të ketë këtë lloj bashkëbisedimi dhe këtë lloj bashkëpunimi midis opozitës së bashkuar dhe qytetarëve shqiptar. Përveç këtij turi janë kuptohet, është angazhimi i strukturave është maksimal, angazhimi vetë njerëzve është maksimal. Unë mendoj që protesta e 16 marsi do të jetë një protest jashtëzakonisht shumë e madhe, më e madhe që keni parë ndonjëherë. Ne na kanë treguar që protestat e opozitës kanë qenë nga më e madhe aty më e madhe, pra nuk është se ka pasur ndonjëherë një protest më të vogël dhe themi që në këto protestat kombëtare flas, jo protestat caktuara brenda qyteteve, të cilat me pjesëmarrjen e tyre, me masivitetin e tyre, do të tregojnë se sa është rritur revolta popullore kundrejt sa qeverisje që nuk i përfaqëson më. Unë e kam thënë edhe, po e them edhe këtu që Edi Rama e ka humbur luksin që të takoj qytetarët e vetë në mënyrë të lirë. Hera e fundit, kur Rama ka dalë të bëj shëtitje në për qytetet shqiptare dhe të takoj njërës të rastësishëm, ka qenë 2014-a. Tani organizon takimet vetë, i mbyllë në një vënd, kalojnë disa filtra para se të futen, sepse e di që zemërimi popullor nuk lejon atë që të takoj këdo në rrugë të cilët vuajnë pa drejtsin e kësaj qeverisje. Pra ndaj them që masiviteti aty është shenja me mirë për të reguar që ti e pakicë. Zhupa, ndërko, ka ndonjë shqetësim nga ana e demokratëve për kandidatët e cilët po marrin mandatet? Në fakt, ka një ndarje të qartë midis atyre që po marrin mandatet dhe Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike ka marrë një vendim politik unanim midis tre forumeve më të rëndësishme të partisë, vetë grupit parlamentar që i la mandatet, kryesisë partisë dhe këshillit kombëtar të partisë, dhe kushdo tani që pranon mandatin apo nuk lëshon mandatin, ka shkëputur një herë mirë lidhjet me Partinë Demokratike dhe për arsye personale, të një interesi apo të një përfitimi që unë nuk mund të hyj nominalisht, kanë zgjedhur që mos jenë pjesë e këtij vendimi politik. Ky nuk është shqetësimi i opozitës fare tani, sepse legitimiteti i atij parlamenti ka rënë. Nuk mund të japin legitimitetin i parlamentit i fundit i listës X që futet aty dhe nuk e di as ku po futet as çfarë po bën. Legitimiteti i parlamentit i ka rënë që nga vota e vjedhur, sepse ishte vjen si rezultat një vote që është bler
është vjedhur dhe është masakruar që në fillim, dhe tani ka rënë sepse aty nuk ka opozit. Opozita aty nuk janë 4, 5, 10, 15 veta që pranojnë mandatin për interesat të tyre personale. Opozita janë ata që kanë marrë votat e qytetarëve. Partia Demokratike nuk ka votuar njëri nominalisht mua X-in apo Y-in, ka votuar subjektin Partia Demokratike. Dhe subjekti Partia Demokratike ka marrë këtë vendim. Subjekti LSI ka marrë këtë vendim. Këto janë dy forçat opozitare. Çdo gjë tjetër pastaj është personale dhe nuk përfaqëson opozitë. Do të ketë përjashtime të tjera nga radhët e partisë tuaj? Nëse do të ketë lëvizje edhe nga kandidatët e listave për të marrë të tjera mandate dhe për të zvendësuar opozitën tashmë jashtë parlamentit në karrige që mbosh? Sipas statutit të Partisë Demokratike, që ishin nga statutet më të mirë edhe të kopjuar në një farë mënyrë nga partitë si motra, dhe në çdo parti tjetër ku do ndodh në botën demokratike, në rast se ti del kundra një vendimi politik, përjashtohesh automatikisht nga ky subjekt politik dhe nga kjo fort vullnetare, bashkimi vullnetar njerëz, sepse në fund partia ka ardhur vullnetarisht dhe e bërë pjesë asaj partie. Kështu që kushdo që ka dalë ose do dalë kundra këtij vendimi, automatikisht vetë përjashtohet nga forumet, nga pozicionet që ka dhe nga antarësia në Partinë Demokratike. Ka një komunikim me Rudina Ajdari, zonja Ajdari, për çështjen e mandatit? Zonja Ajdari është një nga deputetet që ende nuk e ka, me sa duket ka vendosur ta pranoj, sepse se ka lënë, de facto me pash që ishte mirë nga ana shëndetësore, Por nuk e di se si do tjetë vendimi, ndoshta e ka shtyrë, por vendimi i saj do tjetë vendimi nëse do të iki apo jo nga Partia Demokratike. Pa do tjetë vendimi i saj, do zili ajo nëse do jetë apo jo pjesë në vazhdimësi e strukturave të një partije që e themeloj i ati saj. Dhe qa do që të zjedhi Rudina Ajdari, nuk do të amohoj kur njeri rolin e pa diskutushëm dhe vlerën e pa diskutushëm e të Azem Ajdari. Ndërkohë, çfarë do të ketë ndonjë aksion tjetër nga ana e opozitës përveç protestave? A do të ketë një shpalosje të programit? Ka edhe nga radhët e demokratëve që kërkojnë të ketë një luftë të paktën siç cilësohet në disa fronte, jo vetëm me protesta. Po, ky ka qenë dhe një vendim i kryesisë në fakt. Kryesia kur humblodh për të diskutuar për aksionin opozitar, vendosi që përveç protestave dhe përveç protestave që ne kishim çdo javë para parlamentit, nëpër qytete, a protestat ndaja kombëtare, ne të shpalosim edhe programin tonë. Jemi e vetmja forcë politike që kemi një program mirë filli për çdo fushë. Pra ne kemi një program ekonomik të bërë nga ekspertët e CDU-së gjermane, duke thënë zë për zë se çfarë do të ofrojmë në lidhje me taksat, në lidhje me çmimin e naftës, në lidhje me punësimin, në lidhje me biznesin e vogël, me fermerët, pra me çdo lloj kategorie. Dhe është mirë. Ne ne kemi bërë disa prezantime, dhe tani ju i keni ndjekur, po është mirë që këto të shpalosen dhe në grupet vogla qytetarës, dhe ky është tani, si më thënë, një nga misionet që bëjnë strukturat e partisë, pra përveç protestës, organizimi protestave e tjerë tjerë, janë diskutime në rrethe më të ngushta dhe në çdo seksion, në çdo grup seksion, për të përçuar mesazhin se çfarë ofron Partia Demokratike kur të vinë në pushtet. Sepse ne duam të ofrojmë alternativën, nuk duam të ofrojmë që të iki Rama dhe të vi Zoti Basha dhe pastaj Zoti Basha të cilët në njëtën mënyrë si cilët Rama se ndoshta pushtetit të prish. Ne duam të kryojmë mekanizmin që as Zoti Basha nesër dhe as kush do tjetër mos ketë mundësi që të veprojë në këtë mënyrë në pushtet. Pra të ketë mekanizma kontrolus nga qytetarët që dhe tërheqin mandatin e një deputeti, pra e revokojnë atë, që ata të mos bëhen pastaj diktatorë të vegjël që nuk pyesin më për popullin e tyre mbasi vinë në pushtet. Çfarë do të presim nga ana juaj denoncime të tjera për afera ose çështje të cilat ju i cilësoni të pasbardhura në Bashkinë e Tiranës? Paralajmëruat një nga kullat ku përmendet emri i Edmond Begos. Po, në ditët në vijim janë disa skandale të cilat në fakt protestat, fati i Erion Veliajt është protestat ndaj qeverisë sepse vëmendja kthehet ndaj Ramës edhe kthehet ndaj problemit madh që është rënja e legitimitetit të një qeverie dhe të parlamentit, por nuk do të harrojmë që një pjesë e mirë e banorëve të Shqipërisë janë në Tiranë edhe Tirana sot po qeveriset është një vend i cili i përket një bajraktari të vogël i cili bën çfarë dojë me Tiranën.
Tani ka filluar ndryshon dhe datat e festave zyrtare, thot do të nuk e dua unë me 14 se s'ndalin fotot bukur, apo se jam në komo, dhe ajta bëjmë me 17. Ka humbur çdo sens të komunikimit me qytetarët dhe vendimarrjes publike. Në fakt duket se ka qenë një vendimarrje publike pasi kryebashkiaku postoi një peticion dhe ishin 10.000 qytetarë që sipas tij votuan dhe vendosën që festimet e ditës së verës të shtyhen në datën 17 mars. E para rion velia vendimarrjen publike duhet i bëj për kullat, duhet i bëj për betonizimin e qytetit, ato që janë vërtet vendime që i përkasin publikut, sesa për një fest që është me ligj dhe është vendosur se ku është festa zyrtare. E dyta, Facebooku nuk përfaqëson asnjëherë, si më thënë, vendimarrjen publike, sepse vetëm punonjësit e bashkisë Tiranës, me gjithë administratën e vetë, komunat, ish komunave tani, administrata lokale, familjarët e tyre mund t'i bëjnë 10.000 vota në Facebook, edhe me gjithë mekanizmat e tjera që ka Facebooku, shqy që për mua nuk përfaqëson asgjë. Ajo që është e rëndësishme, është që e jonë velia e sot i ka rënë legitimiteti për të qenë për të marrë një mandat të dytë në kryet bashkisë Tiranës, sepse asnjë nga premtimet elektorale që ai vetë ka marrë, sepse kur ti votohesh, votohesh për ato premtime që bën. Asnjë nga ato premtime ai nuk e ka mbajtur. Pra, çdo gjë që ka thënë, ai ka bërë të kundërtën e asaj që ka vetë premtuar në fushatë elektorale. Kështu që ne do të kemi së shpejti përveç skandalit të kullave, skandale të tjera që lidhen me riciklimin e mbetjeve urbane, do të kemi edhe skandale të cilat lidhen me menaxhimin e qytetit, me tendera publik, të cilët jepen pagare dhe me fitus të paracaktuar, të cilët tregojnë se kush është standardi i qeverisjes së Tiranës nga një kryebashkiak i cili thot e kam fitoren e sigurt, sepse un kam brapa gjithë këta oligarkët edhe këta njerëzit që pastrojnë paratë në kullat e ndërtimit. Kam parat e këtyre, me parat e këtyre unë do blej votat, që më duhet mua se që mendojnë qytetarët e thjesht të Tiranës. Por në këshu nuk do të vazhdojt më, sepse gjithë kjo betej po bëhet vota e lirë të kthehet kudo. Ina Zhuka, faleminderit për bisedën në studio. Faleminderit shumë dhe juve. Ka tani publicitet, faleminderit për vëmendjen.